100.000 euro për të marrë në shtetësinë shqiptare, Habib Yllimanjani bën propozimin që nuk pritej. Kryeministri Edi Rama, duke komentuar shkrimin e The Guardian, u premtoi të huajve të pasur për jashtimin nga taksa për 10 vite me qëllim marrjen e nënshtetësisë shqiptare për 100.000 dollar. Nisur nga kjo deklaratë, ka ardhur një reagim nga ish ministri i drejtësisë Yllimanjani. Përmes një mesazhi plot ironi, Manjani ka komentuar premtimin e kreut të qeverisë shqiptare për pasanikët e huaj, duke shprehur habi, vjen me një ofertë se shkëmben pasaportën e tij me gjysmën e çmimit. Qeveria do të ofrojë pasaporta shqiptare për të huajt për 100.000 euro. Po mirë, po e afroj pasaportën time për gjysmën e çmimit. Preferoj në fakt ta shkëmbej me një pasaportë të një vendi TBS. Nuk do të ishte keq apo jo? Shkruan Manjani në Facebook.